Në kuadër të fes, Fero vendosi të bëj edhe këtë gest. Fero është në qendër të vëmendjes për shkak të raportit me ish-bashkëshorten Arbenita Ismaili, me të cilën po kërkon një rikthim, por nuk ka marrë ende asnjë përgjigje pozitive nga vetë modela simpatike. Riperi është përkushtuar totalisht fes islam dhe ka bërë ndryshime në pamjen e tij. Në fillim e pa me mjekër e tani duket si për hir të besimit, ai ka ruajtur edhe kokën. Vetë Riperi ka shpjeguar se pse duhet të vepronte kështu. Nuk dim ende se çfarë do të ndodh pas këtij veprimi, por ai ka treguar se për fen kjo është ajo që duhet.